Pranoj të paracitej në gjykatore në disa kushte. Kur të fliste të mos shfaqej as një njëri tjetër në pamje, pos fsheje së domosdoshme të figurës së tij. Burri që foli si i 95-ti dëshmitar në rastin e 4 krerëve të UÇK-s, si që mëson Klani, ishte vet indaluar i guerilës. Të pak të nkështu pretendon prokuroria që nga dëshmitari nxori edhe emra komandantësh. Dëshmitari është rëmbyer nga pjesëtarët të ushtrisë lirimtare të Kosovës dhe është dërguar në një bazë specifike të UÇK-s. ZPS mbështetet në dëshminë e këtij burri për shkak të rëmbimit të tij, mbajtjes, maltretimit dhe ndalimit edhe të personave tjerë nga ana e UÇK-s, e po ashtu identifikimin me siguri të një komandanti të UÇK-s. Deklarata e dëshmitarit të 95 në gjykat ishte së paku 73 faqe e gjatë dhe për të u pyet edhe nga mbrojtja. Ekipet e avokatëve, siç thuhet në dosjen për këtë individ, nuk e kanë kundërshtuar relevancën e dëshmitarit në asnjë pikë. Për dallim nga dy të enjtët e fundit, ky nuk ishte dëshmitari dyfisht, edhe te cale, por e përmbylli një cikël të dëshmive para 21 tetorit kur mbahet takimi radhës për të reduktuar edhe më numrin e dëshmitarëve nga 118 sa kanë mbetur.